Okej, the, apo vjen dalëm jashtë edhe folëm. Edhe unë thash, jashtë jo, thash, se kam ftoft, thash, folëm qëto. Edhe në momentin që unë e shoh që unë them ty që se du me ik, edhe shef sa ngarku me kesh se unë thjesht, kur e pash që prap hapet programi me ofendime, prap ndodha ajo ofendimi i Gretës që unë mu merë, dhe me thonë se ma gju një kofe me ujë në kry, edhe thjesht thash unë që jam të bo këtu mrena dhe unë du me ikë. Në momentin që unë ty të them du me ikë, edhe ti më thu një herë, dy herë, jo nuk do ikë, nuk do ikë, është ne i qënë hunë edhe nuk më fol ma, unë personalisht nuk isha sill kështu me ty, ti më thonë, edhe më thonë mu du me ik, unë kisha nejt ato të thonë jo, jo, edhe ti më thonë s'du me fol, unë kisha nejt. Sa herë ti e konë mërzit që unë as nuk kam ra me flejt, se kam nejt që të thonë, Mateo, a je mirë, a je mirë, a je mirë, a je mirë. Ti din shumë mirë që unë kur jam mërzit që më kam qef me nejt vetëm, ama të kam thonë gjithmonë, të kam thonë gjithmonë që normalisht për te e pres me arë më më pyt a je mirë, se ke shumë e ngarkume. Kështu që ti nuk mund të më thonë unë jam konë këtë 2 orë të të prit, kur ti e din shumë mirë që unë nuk e di ti a po më pret, a nuk po më pret, ti du të me arë më më thirë, me më thonë, që se ti e din që jam të dhomë, unë të kisha di që ti je të dhomë me rrëfimit, unë rri jashtë pres, edhe të them Mateo, apo vjen folëm, a flasim. Dola këtu jashtë, që ndriti ma bëni, tha hajda po vjen folëm. Ti këtu nuk fole kur gjë, hiq, asi gjë. Shkojna mrena hi me ra me flejt, vjen, jo po.